Kosova ka ndaluar përkohësisht importin e deleve dhe dhive nga Shqipëria pas shpërthimit të sëmundjes së murtajës në qarkun e Dibrës. Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë njoftoi se masa është marrë menjëherë pas konfirmimit të rasteve të murtajës së baktive të imta, e njohur si PPR. Vendimi është koordinuar me Ministrinë e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural. Sipas njoftimit zyrtar, ndalohet importi i ruminantëve të vegjël nga i gjithë territori i Shqipërisë, ndërsa komunave kufitare u është kërkuar të shtojnë kontrollet dhe të vendosin masa të rrepta për kufizimin e lëvizjes së baktive në zonat pranë kufirit. Autoritetet u kanë bërë thirrje fermerëve që të rrisin vigjilencën dhe të shmangin çdo kontakt të tufave të tyre me kafshë që vijnë nga Shqipëria. Gjithashtu është paralajmëruar forcimi i kontrolleve në të gjitha pikat kufitare për të parandaluar përhapjen e sëmundjes në territorin e Kosovës. Fermerëve u rekomandohet të shmangin lëvizjet e panevojshme të kafshëve, të raportojnë menjëherë çdo shenjë të dyshim tek veterineri, të kufizojnë kontaktet me tufat e tjera sidomos në zonat kufitare, të mos blejnë kafshë pa njohur statusin e tyre shëndetësor, si dhe të rrisin masat e biosigurisë në ferma. PPR është një sëmundje virale shumëgjithse që prek kryesisht dele dhe dhitë dhe përhapet përmes kontaktit të drejt me kafshët e infektuara. Megjithatë, autoritetet theksojnë se kjo sëmundje nuk paraqet rrezik për njerëzit.